është një nga sagat më të përgjakshme të hakmarrjes, larjes së sapeve, prishjes pazareve dhe luftës së ashpër për rivalitet dhe kontroll territorit të narkotrafikut mes Shqipërisë dhe Greqisë, jo vetëm. Fitili që e ndezi konfliktin mes anëtarëve të të njëjtit grup, dikur shumë miq mes tyre, të paktën deri në 2022-shin kur pozonin dhe drekonin së bashku, ishte një ngarkesë për 700 kg hashashe humbur në aksin Shqipëri-Greqi rreth 7 vite më parë, e konkretisht që duhet të trafikohej nga Saranda për në Athinë me mjete lundruese. Organizata dyshohet se kishte caktuar mbikëqyrës Edmond Papën, me precedent në Britani, kurse si dorëzues Aleksander Sadikain, i njohur si Sancho, po me precedent të më parshëm në Tiranë. Organizata ka besuar versionin e Sadikait se ngarkesa i kishte humbur, megjithse dëmi ekonomik ishte i madh, debati u mbyll, por vetëm përkohësisht. Dhe krismat e para besohet se ka ndodhur në vitin 2019 në Athinë të Greqisë, u raportua për vrasjen e 2 rinjve shqiptar që besoi se ishin korrierët e ngarkesës. Por zyrtarisht kjo nuk u konfirmua dhe mbetën informacione operative që u lidhen me dosjen voluminoze më pas. Dhe do vinte viti 2022 kur konfliktet shpërthyen keq, duke se shkak ishte debati për një tjetër ngarkesë me 100 kg hashash që i kishte humbur Papës. Disa ditë para se të vritej, Aleksander Sadika i kishte dërkuar dhe fjetur në hotelin Blue Sky të Papës në Sarandë, pasi ishin miq të ngushtë prej vitesh. Sadika ishte djali i hallës Andrea Kalemit, një tjetër emri të narkotrafikut ndërkombëtar nga Memalia, e gjithashtu mik i Papës, dhe më 11 qershor, disa ditë pas kthimit nga Saranda, Sadika i vritet në atentat me bombë në makinë. Pas sagës hakmarrëse, dyshohet se qëndron bosi i kartelit poshtëshqiptar nga një burg grek i cili kërkoi larje sapesh për humbjen e ngarkesave, pasi dyshimet ndaj Sadikait për punë pas shtëpinë u rritën. Edhe deri më tani janë 5 të vrarë për hakmarrje mes grupeve të ndara në 2 vitet e fundit, 2 të tjerë të pafajshëm, kamarier dhe klient lokali, si dhe 2 të pa konfirmuar zyrtarisht 5 vite më parë që cilësohen si viktimat e para të zinxhirit hakmarrës. 11 qershor 2022 vritet në atentat me bombë Aleksander Sadikai. Aleksander Sadika, i njohur edhe me nofkën Sancho, vritet në një shpërthim me bombë të telekomanduar. 27-vjeçari me origjinë nga Memalia i dhe rritur në Berat ishte kushëriri fisit Kalemi, NIP. Ngjarja ndodhi teksa i udhëtonte drejt vendlindjes pranë rreth rrotullimit të Tegut në Tiranë. Autorët dyshohet se kishin vënë një sasi të konsiderueshme prej 150 gramësh tritol të komanduar me telekomand në pjesën e përparme të mjetit, e cila është aktivizuar gjatë lëvizjes dhe i shkaktoi vdekjen. Dinamika e vendosjes së bombës nuk u zbulua, kurse motiv dyshohet se janë konfliktet dhe prishja e pazareve të drogës në aksin Greqi-Shqipëri 7 vite më parë. Dyshohet se shkak ka qenë humbja e një sasie prej 700 kg drog hashash nga Sadikai, por që organizata dyshonte se ai e kishte shitur vetë dhe përvetësoi fitimet. Sadikai kishte pasur një precedent penal të mëparshëm në Tiranë një dekadë më parë për vjedhje. Sadikai sapo kishte ndërtuar një resort luksoz agroferm në Memalie me kushërinë e tij Kalemi, dhe kjo rriti dyshimet e organizatës. 6 muaj më pas vritet në Tiranë biznesmeni sarandiot Edmond Papa, më parë ka mbajtur edhe mbiemrin Hoxha. Viktima biznesmen njëhesi lidhje shoqërore e vjetër e Sadikait, para se të nisnin konfliktet në Greqi dhe më pas kaluan në armiqësi me zinxhir hakmarrje e mes grupeve. Origjina e sagës besohet se vjen nga një burg në Greqi, nga jepeshin urdhrat për eliminimin ndaj grupit të Sadikait për shkak të lëndës narkotike të humbur. Vrasja e Papos u deklarua nga policia si hakmarrje për vrasjen e Sadikait. Hetimet zbuluan të paktën 3 të rinj të implikuar në ekzekutimin e Papës, teksa pinte kafe në lokalin poshtë shtëpisë së vëllait në Selit. Autorët e dyshuar kishin lidhje shoqërore dhe familjare me Sadikain. Për ekzekutimin e Papës u arrestua në fillim shoku i Andrea Kalemit, ky kushëri i Sadikait, Albano Velo, ndërsa në kërkim u shpall Andre Bode, i arrestuar ditën e sotme. Një prej të rinjve ishte djali i një efektivi i policie në kryeqytet. Ata ndoqën nga Saranda në Tiranë shënjestrën, i cili solli nënën e sëmur për trajtim në spital. Papa jetonte kryesisht me Sarandës dhe Greqisë prej vitesh dhe ishte pronari një biznesi në qytetin bregdetar. Më 8 janar 2024, Prokuroria e Tiranës përfundoi hetimet dhe dorëzon në gjykat dosjen penale ndaj Andre Bodes dhe Albano Velos. Prokuroria thot se Papa dyshohet se u vra në shenjë hakmarrje për vrasjen e Aleksander Sadikait, i njohur edhe me nofkën Sancho. Biznesmeni Papa ishte me precedent në Greqi, i dënuar për trafik drogës i dhe i skeduar më parë në Britanitë Madhe. 18 dhjetor 2022 vriten dy shqiptar në Athinë. Ndërkohë, 2 ditë pas vrasjes së Edmond Papës në Tiranë, më 18 dhjetor 2022, dy shqiptar të tjerë, Kreshnik Çerçizaj, 41 vjeç, dhe Armando Organja, 44 vjeç, janë ekzekutuar me armëzjarrin në një lokal në Athinë.
Në fakt, Qerqiza i raportua se humbi jetën si pasojë atakut kardiak gjatë skenës së atentatit dhe organja ishte objektivi. Të dy sipas mediave greke dyshohet se ishin sulmuar për të njëjtin konflikt mes dy grupeve kriminale, i nisur 7 vite më parë për humbjen e një ngarkese të madhe droge. Ekzekutimin e dy shqiptarëve në një lokal të lagjes Nea Smyrni mund të ketë ardhur nga burgjet, më i përfoluri ai Domokos, edhe ka lidhje me larjen e sapeve mes shqiptarëve. Më 9 gusht 2023, Andrea Kalemi i shpëton atentatit. Andrea Kalemi i shpëton atentatit në ishullin Pax të Greqisë, teksa kishte shkuar me pushime me 3 fëmijët dhe gruan e tij. Kalemi është kushërir i parë i Aleksander Sadikajt, i vrarë në atentat me bombë në 2022-shin. Motivu dyshua saga e hakmarrjeve mes grupeve pasi Kalemi hetohet si një nga ekzekutorët e papës më 16 dhjetor 2022. Ky fundi dyshohej nga grupi si autor porositës dhe organizatori hedhjes në erë të Sadikajt. Njëkohësisht Kalemi ishte nën hetim dhe kërkim për ngjarjen e 2 viteve më parë në Selit. Andrea Kalemi, 51 vjeç, ka qenë i akuzuar dhe hetuar për vrasjen e dy vëllezërve në Belgjik në vitin 2001, teksa figuron edhe pronari dhjetra bizneseve të ndryshme në Shqipëri dhe më gjerë, i skeduar për disa ngjarje kriminale dhe kushëri i parë i Sadikajt, djali i Hallës. Andrea Kalemi është bashkëpronari i kompanisë Shiza Kalemi SHPK në Memalia për tregtim me pakicë dhe shumicë të produkteve, restorant, pika servisi, parkime, lavazhe, hotele e më gjerë. Më 14 dhjetor 2023 Andrea Kalemi plagoset në atentat. Ato që nuk arritën në goditjen e parë, organizata e narkotrafikut me bazë në Greqi tentoi në të dytën, por Andrea Kalemi shpëtoi përsëri teksa mbeti i plagosur me thik në burgun Korydallos në Greqi, pak pasi ishte arrestuar. Autori sipas mediave greke kishte qenë një 28 vjeçar egjiptian, por dyshimet janë për një porosi me motiv sagën hakmarrëse mes grupeve. Më 12 janar 2024 plagoset vëllai Andrea Kalemit. Tentohet të vritet vëllai Andrea Kalemit, i njohur dhe si Adriatik Kalemi, nga një makinë në lëvizje u qellua me Kalashnikov drejt mjetit Smart me të cilin po udhëtonte Zamir Kalemi. Iriu mbeti i plagosur në këmbë, edhe pse nuk pati motiv zyrtar. Dyshohet se shkak ka qenë hakmarrja për konfliktet mes klanave kriminale të drogës e nisur që në Greqi 7 vite më parë. Më 20 korrik 2024 vritet babai Andrea Kalemit. Ekzekutohet në lokal Shyqo Kalemi 74 vjeç, babai Andrea dhe Zamir Kalemit, njëkohësisht lidhje familjare me Aleksander Sadikajn. Nga plumbat e Kalashnikovit mbeti i vrarë dhe Gledjomuka e Moçela, kamarier dhe klient, teksa ngjarja ndodhi në lokalin e lagjes nr. 3 në Memalijaj. Pas krimit, autorët janë larguar me shpejtësi në drejtim të Mallakastrës me një automjet të cilin dyshohet se e kanë djegur në fshatin Bejaj Mallakastrë. Motiv përsëri u dyshua saga hakmarrëse mes grupeve rivale. Andrea Kalemi është i dyshuar për vrasjen e biznesmenit Edmond Papa në Tiranë në dhjetor të vitit 2022 dhe aktualisht ndodhet në burg në Greqi. Urdhri i atentatit besohet se është dhënë nga Dubai dhe autorët kanë qenë killera profesionistë të paguar mirë. Marr nga shqiptarja.com.